Ditën e sotme zyra ku aplikohet për të pajisur me kartë identiteti dhe pasaporte alat pranë njësisë administrative numër 5 ka qëndruar e mbyllur duke mos ofruar shërbime për qytetarët. Shkak është bërë shembja një pjese të tavanit të këtij ambienti një ditë më parë. Ngjarje ka ndodhur në pranitë të punonjësve, por edhe disa qytetarëve që po aplikonin. Si rezultat janë dëmtuar edhe disa nga pajisjet. Ky ambient pësoi dëmtime pas tërmetit të fundit nëntor 2019, por nuk u kryer riparimi i tij. Edhe shembja me shpërthim të kontrolluar e pallatit të Kastratit ndikoi duke bërë që dëmet në tavan të ishin të dukshme. Nga incidenti një ditë më parë, duket se ka pasur vetëm dëme materiale, ndërsa pritet riparimi i tavanit që zyra të hapet dhe të ofrojë shërbime për qytetarët.